Prej Llapit atje, ai shkon me dru. I ka dhonë dru cikës, edhe bodhe muleke, merre me men në gypek të kjerës e ka shti. Ai mrena, ai në gypek të kjerës ndimën. Tash i pej mërzijet, diq edhe shoqja, pej mërzijet sojna, si e qoj qike, tash i diq edhe djoli. Djoli nuk e ka pas jo gjek. Ai është shku përpara djalit. Përpara djalit është shku, po vallai. Ta mund e i bëjshëm detyrë këtu, kush e u fshishin. Qashtu. Ja, shoqja thot, du me dalë me shetit pak, du me dalë në atonë, du me dalë. Kjo nërsa pak, nuk e len me dalë. E, tash edhe ky, edhe djali, një nërsa e të në qik pak, ma e dokshme, ma e dyqyr, edhe, thot, edhe unë edhe kom gjithë edhe një, jo. Baca, po më kallxon për fillim kur je kon fëmijë, qysh u kon jeta atëherë? Jeta po të kallxoj. Jeta u kon, nuk kemi pas fukarallëk deri në skaj. Po. E dyta luftë botnore si u bo, shkrum keq. As kemi pas shpija të mira, do qelije kon me drasa, hamara, kush qysh mujshëm. Vesh s'kemi pas, qashtu Amerika na ka nimu, na qeke tomël, vorë, përshita për atje, po. E këtu e kemi pas një farë këshillit të katunit, ai na i dojke, tash i renë nëpër shpija që tu. E në shkollë jemi konë, po do pa qonë tash, na u lashë librat pe bezit. Ta marrë shkishëm në shkolla, u lashin me libra, i kemi pas do farë tablash. Do tabla zeza, katër qëshili. E do sikur di që sikur lapsa, po jo laps, po në qato tabla u duke me shkru. Ta mund e i bëjshëm detyrë këtu, kush e u fshishin. Qashtu, S'keni pas fletore, a? Jetë e vështirë, po shkollën fillore këtu. E tani se kur shkuam Prishtinë me hinë punë, atje lypshin 8 vjeçarën. E tash për 8 vjeçarë u shkruhu tash nota, ja, me kry notën. E si t'ishe për punë, shkësha notën, atje me ka 2 orë, e pse shë pak ma mirë, ma qetë, sa që tash i hinë edhe në punë në spital, e kum losur për prej vetash gjokut, që e kanë dhjetë gjokun për venëve, që të i kum punu në vetë, te 2006, 2006 më donë pension. E kur je kon fëmi, sa anëtarë keni jetu në shpi atëherë? A, shpia këtu jemi konë 30 anëtarë. E qysh keni jetu atëherë? Atëherë, po të kallzoj, atëherë kemi jetu gjithë qysh. Grunijet nuk u bajshin. Edhe ne me bukë të kollomojt. E të kollomojt. E tash i nona tona që të në rritë, të në... S'kemi pas po kallak, pasha zotin, po. E jeta që të shkoj, shkoj që si pa jeta, mos veti që pasha E tash që po menon për a u konë ma mirë atëherë rinia, a tash që i pejkon të natë mirë? Atëherë po të kallzoj, atëherë u konë shumë ma mirë. Po. Pse njerëzit e konë të vetë, mes vetit. Një dasëm, një zepet, një diçka, shkëshëm në, sot e kemi të halitit, se halit thonë, të halitit kemi më shku me prashit, me korë, për me e shkëshin që të vend, u të bëjshëm. E tash jo, valla, tash e ki pare. E pse tash po menon që s'pe respektojnë që është një një tjetër? E, valla, e respektimi konë për para ma i mirë. 99% ma i mirë konë. Njerëzit janë marrë vesh mes vetit, nuk ka pas telashe, nuk ka pas vrasje mes vetit, ata që për ditë po vrahen. E pse po vrahen tash për ditë kështu? E, sa, nuk e di, kjo u hinë droga për pas. Droga u hinë në të nëndë. Edhe me qatë drogë, sa po shkojnë nëpër kafe, po mu në femna në po poshtë, në rinia në pyetje shumë rrezikshme. Që tash për që tash. A për po jo, në bu data, po femës janë konë açik. Pejun, a burrë janë konë në açik. Edhe konë i mbrojës, për me kontrollu. Këtu gratë shkojke, këtu mos po shkon kush këtu gratë atje, pak ma mirë, ma rahat, ma qesë po puna. Edhe tash jo, tash po shkojnë në restoran, po deshen, po veshen, nësi burra, nësi hallka që po shihen, vallaja që pak ma, unë po, që, mos po më pëlqen që, po çka do të mund ma të tjerë, një të din që mund, e, veç një për një o shumë, o hi tash as guxon me rreth min, as guxon me rreh gruan, se kjo që kjo ligji tash i kanë bërë këta evropian, sa kanë pro ligji se s'guxon me prek fëmin. Mësoj e nuk mësoj, s'guxon me rreh. Mësusi s'guxon me rreh. As gru? Jo, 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 as gruan, as, jo, jo. E që kjo, për po, u duke me, me pe thuk për në mal, e me elmu mirë, e me e qu mësusit, me thuk për se me, me më rreh. Që që gjurë në bon këtu, bon me, bon me, të që dhe që gjoku. A ju kanë rreh juve najherë ashtu? E, vallaj, drejtën me thonë, janë konë të mësusa të kësirë janë konë. Po. Si pasha zotin që, ku të epke, ku të epke, që të një, që të pa, për me mësu. Pasha zotin nëse, e mësove mirë, nëse mësove, pasha zotin e, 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 të refuzojke, e të rreke, e të ngreke vesh, e të bëjke gjë helaq. Kur veshe të shpia, edhe prini të rreke. Po. Se s'ke mësu. E tash? Po duke më shku me, me gjonë, me ujë gjonë atje. Ba di ho, ba, e ato librat, do e mushim i ble, do s'mushim i ble heq, se s'kish, s'kish pare, se janë konë qek, moshkët janë konë këtu. Mm -hmm. E, kur, sa konë marshalli, se di ai keni Po, zonë, e, sa konë ai i Tita. qiti, i qiti jashtë, i qiti me Gjermani ka luftuaj, Mm -hmm. me Gjermani. Po, mas nomi qysh politike, se i qiti njerëzit, hajde, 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 shku në Gjermani, i zeshe të shpia, kanë marru shpia, kanë marru mobilje, kanë marru, desa ku kush mund e fabrika, kanë marru e kanë qele, këtë ndryshe, a për po e konë ma ndryshe, a se veç, veç me trakop e me shosi, se s'ka pas, kur gjë heq e, e do gardhiqe i në konë shpia, i moshe do gjonë, vike u ku pe mori dhe u e u rrëfje me mena gjithë, ka pesë gjë sopa që kapke, ti gjithë, ai, po kemi hungër, po veç i mëfysë asi i gjerke edhe aso cëpshin. E, e tash jo, tash i kanë u shtollët e mira, bujqësia ka mri, po, në një nivelin e mirë ka mri, po bëhet bereqeti, po bereqetin për shkak e sen, po të, s'ka jetë, jetë mirë, nuk ka, nuk ka jetë mirë. Edhe po s'mon njerëzit por, e ka kop, s'ki, si i riu, si, si i moqë, pa i loqe nuk, nuk, nuk mon. Ja, Tash që e ke kry 8 vjeçaren, a? tani a e ke vazhdu shkollën masanej? Po, e, po, ato shkollën e kom vazhdu veç, e mora që 8 vjeçare, Po. edhe 4 vjet i mora atje, kosa këtu, me pranun, e me që të 8 vjeçare, jo hinë që në punë, se s'musha me hinë punë. E, Sa vjeç je martu? A? Kur je martu? E, po, me, me, jam martu, në, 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 gjyme, Sa vjeç je kon atëherë, atë kujtohet? Atëherë, po të kallzoj, atëherë jam konë 29 vjeç. Kur jam Qysh e martu? gjete grun atëherë? A? Qysh e gjete? Kon ato? Po. Jo, va, ato kom gjetë me një farë portiri, ka rrikin derë, e kon, e kon jaran me, me, me atë mixhën tem, mixha jem, e unë në Ulqin ka marrë. A po do me hinë punë, a kon në Po. e u kthye atje në, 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 në Malzi. Po. E, e tha, unë isha se me, me punë, një 30 punëtori me konë, a po do me ardhë me, me hinë punë në Prishtinë, thash po bre, pasha zotin edhe në Prishtinë atje, thash ai portiri, sa, sa e kalesha, më ka thënë, a, a pengu të dikon, a diçka, diçka, edhe më ke pas, tha, i kom nalin një ditë, tha, e bon ka bu, tha, cikën e motrës teme, ma, ma ta qitë, thash, ka bu, dhe ma bu, po që jo, Ti pa e po hiq. a, jo, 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 me po hiq, jo, çfarë, unë në, në, në të moshme, edhe, as te jas nosi e sa se se kom po, a, se po po e kanë marrë qërë, Po. e, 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 e s'ka një, gjithqysh, po, po, janë ma shumë njerëzit, e, jo, në, jo, as notë, po, ka desht zoti, E ti kur hine, a të pëlqej gruaja kur e pe? a, A të pëlqej gruaja kur e pe për herë Po, të parë? po, jo, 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 tash gjithë të pëlqymë, gjithë të e bashkum, e, e vazhdum jetën, e njëri tjetër, që mas, mas, e, mas 10 vjetë, e, ajo e kom pas shëficën në Zagrebit. Po. Ajo si është në banatore. Ajo tha, po kom qefa, ma, a pelen, tha, fëmijë, se dy, qi ke djali pota, tha, të pranujmë, tha, të pranujmë, tha, grunë, tha, në punë. Tha, shani bre, e bona gjithë me, me, me shoqën, ani bre, për mi rrisë mirë, për mi dhënë fuqi me mu shkollu, azin, për Po. që ta. E, derë se Zoti e pranoi, ajo tash e, e vazhdum, me, me shku, me, me bo fëmijë shumë, jo, e, të ta qike djali, po ta, edhe sa- thasha i bili i shkolloj që ta, po, Po. nuk patën fat ata, nuk patën fat, vallai jo. Pasha Zotin nuk e di, po. E çka u bo me çikën e djalin? A? Çka u bo me çikën edhe djalin tënd? A, ato po të kallzoj, qika. Qika, me që ato që të ka zohë, me që i pe lopit atje, a i shkon me drogë. I ka dhonë drogë, qikës, edhe boll dhe muneke, merre me men në gypek të kerrit e, e, e ka shti. Ai mrena, ai në gypek të kerrit ndimën. Po. Ha, ku më ka kazu met nga lonë. Thash bre, ti tha, pe veqi djoli, thash, a djalë bre, e vras bre, tha, bo, po, po, a e hetoj, si një pakicë, une, tha, ty, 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 shkon hatë, mu më krejt. Tha, po le, tha, se, në, në, në shkon, tha, mu, tha, se më e bo. Mas dy vjetë, ditë, tha, i shkoj, e që të. E u mërzite kur dish qika në atë gjendje ashtu? A? A, a u mërzite kur nive për qikën që... Po, që, po, që mos më mërzit, bre, evlad, bre, evlad, evlad, pasha zotin, po, po. Tash i pe mërzijet, dish edhe, edhe shoqja, pe mërzijet sojna, si e qoj qikën, tash i dish edhe, edhe djoli, djoli nuk e, nuk, nuk e ka pas jo gjek. Ajo shku për para djolit, për para djolit e shku, po, vallaj. 2006, 2007 në djek, O i njohë që shku bre me rëgovën ku e kanë vorros në alë. O ka prit në rëmë te, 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 te u kry krejt rëni, të të e kam rritë të vorre. Babi më konë të, të, të bre rëgova në vorrim. Edhe më kanë zëj, mas 2007 në shkaj edhe aj. Në 2007 në djek edhe rëgova. Po i mërzis diç, a? Ah, po, po. Shkoj valla, po ti, sa një shi. Hajde, vazhdu vjesë, sa se, mole në rrë banesën, Pjesa e banesës nuk pa nuk pa pëlqeshin në hypke çmimin. Hajde, na, hajde na tonë, hajde kënena. Mos valla jetë vështirë kom pas, dikur. Ajo re, resi tha, ma si punë tua, jeta o përpara. Jo tha du më bo kurboni tyne, du mi rujt. Pasha dhe familja e mirë, e rujt, e re unë vjetë ajo, 37 vjetë me të ajo. Me dy fëmijë, a? Po, me, me, me tre fëmijë. Djalin edhe dy, dy vajza. E tash kjo mesa lun për Istog. Ka lujt për Prishtinë tjetër, hendboll. Po. E tash po lun për Istog. Tash ka, e ka gjetë një djalë, e u, u feju me to, e të morë, e, do të 14 e, Po. martuar. Po, po, po. A, a pe ki zor me, me jetu vet, the që të ka dek gruaja. Po i vallaj këtu po më ndihmojnë edhe kushërit vallaj bre, se me, me një penzinë 180 euro pe merr penzinë. Mm -hmm. 60 euro po më shkojnë për ilaçe. Po. Ilaçe, jo mjeku, jo taksi, se pe Istogu kogja larg 15 km, në sonë 15, në sonë 30, e pe hypin që taksi pe hypin çmimin, mm. mos vetë hiç, pasha zotin po. E, nuk e di. E qysh e nis ditën ti masi vet? Kush ta bën bukën, qysh çohesh? A, jo, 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 bukën, bukën po s'ka bukën e blej. Po. E blej një stog e bi këtu, e, këtu, gjena këtu fasol zi, zi vetë, aty qes, kumpirë si, dimi zi, e, qëtu boreke, që po po shkoj për thonë, një stog, Po. të thonë, në purë aty, e po i kështë për kaptjall. Pa që të jo, jo zi fasol, jo zi kumpira, e vetëm, vetëm. A pe ki zor apo mërzitesh? Po e valla e më, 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 më mërzit bo. Më mërzit bo, se po e me, a, dimrit po shkoj atje në Fushë Kosovë, e, e kam ljesë atë vetë banesën, Paris. Po. E, ku, ku një kisha kushris, se e kam ble banesën atje në Paris, edhe kisha i, i të bun po, se ma, ma marune se pa shpije që tu, e verës po vinë që ka pak, po vinë familje që po vinë, po vinë ka pak, Po si vetë s'kanë mujtë, me, me, se zonë, edhe ajo me fakultet është ajo qika e modhe. Po. Vajza e modhe. E një qika tri përvrinjë me ka me zonë me, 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 me morë fakultetin. E që kështu. Djali, ai është e ka kry për mjek, punon në burg, Mm -hmm. të burgos atje. Po. Jep mjekësia, jep i qyr, smutet, nuk e di, bës. Është mirë, familje mirë, jonë edhe ata. Familje mirë, jonë edhe ata. Që rinia, Unë jam i knaqë se unë po rri në Fushë Kosovë, Po. një tre muj ditë, veç pasha zotin ma fort vinë ata në xhami, të rit, e në xhami e respektojnë, edhe, edhe në xhami vinë, edhe në shkollën po, veç pasha zotin rinia apet, a përpara jo, përpara gjithë kënë bjeshk, as se kështë kesh xhamin, jo, veç plesë, po. A jo, valla, sa se të rit, po, pe shkollë deri e vjen në xhami. Po, valla, me qondër në, në shpinë vjen në xhami, po, valla. A po gëzohesh kur pe sheh ashtu? Vallaj, unë po gëzona, po, pas, edhe vetë, edhe vetë jam fetar. Po. E, vetë jam ku pe shoh, bravo qobë, bravo qobë, pasha zotin, po. A. Besa edhe për ninojnë, edhe ninimin për bojnë, po po, jo, që që, që që ky s'ti ke kjo, edhe ky ka ninu, Po. ata tre vllani, edhe ata kanë kan, kan ninu, që xhamin ku kemi që që. Tani kemi shkolla xhamia, që pasha zotë, ajo shkollën e mesme në Istog, e ky, tash pe, pe, pe Istogës mund të shku në Prishtinë, që më registru, fakultetin, të li fa shkollë, e të bërë. Edhe tash për para kemi ecë kom, Mhm. kom i kemi ecë, tash me telefon për, për, për Amerikën e mërë, Amerikën e mërë. A për para do me, me, me pagu qaj kur gjishke, kur kish dek, nëse mo zoti, atë jo duke me pagu, ose me kosit të ndisën lume, për më shku me të thirë, ose me marrë robin, me të punë të shtëpia, ose me, me, me bin me punë të shtëpia, për ndjekje, për dasën, për këtë. A tash jo, me telefon i thirë rëmë, këtë. Tash ma mirë, a? Ta, jo, që tash, që tash me që tash telefona, po, veç edhe këtë telefon nuk, nuk mund me përdor për, për gjithçka. Se, po vjen puna, hajde, i thë djali, qika, hajde se se, se kom nonën, e se kom babën, e, hajde. Edhe djali, thë, edhe unë se kom babën, e nonën, hajde, unë, unë, që që po, po, po je puna keq, vallaj keq po je puna. E kojshia shen, kojshia e shen në banesë, e shen ku vjen, e shen, e shen ku del me djali, tash i, i kallzon, i kallzon babës e nonës e që, tash nervozohet baba, hin, hin, ajo gruaja, baba ki i bërtet ati babë, babës qikës, pse po më ngërot qikën, pse, keq e puna e së nona, e së nona. Po nuk po dojmë me një, me, me gjë, po jo, ja, jo, vallaj, me bas, jo, u bo shtirë. Çka sa që se u bo shtirë për edhe për nona e për babë. Po vjen puna të, të do, të gjatru, të në tonë, po, tash po di.